Gjykata speciale shpall sot vendimin ndaj Pjetër Shalës, ish pjestarit ushtrisë qelimtare të Kosovës, i akuzuar për krime lufte. Shala u ndalua marsin e vitit 2021 në Belgjik dhe u transferua në Hag prillin e ati viti në akuzat e ndalimit arbitrar, trajtim mizor, tortur dhe vrasje paliqme, akuza këto të cilat nuk i pranon dhe i konsideron si të fabrikuara. Gjyqi ndaj ti nisi shkurtin e vitit kaluar. Prokurori i rastit pretendon se prej 17 majit 1999 deri më 5 qershor të po ati viti, Shala dhe disa ushtar, policë dhe rojet UÇK-s kanë marrë pjesë në ndalime, torturime dhe në vrasjen e një të ndaluari në fabrikën e metalit në Kukës në veri të Shqipërisë. Sipas akuzës, viktimat e këtyre krimeve kanë qenë njerëz që dyshohet se kanë bashkëpunuar me Serbinë ose nuk e kanë përkrahur UÇK-n dhe nuk kanë marrë pjesë në luftime. Gjykata speciale funksionon sipas ligjeve të Kosovës dhe aktualisht heton krimet e pretenduara të pjestarve të ushtrisë çlirimtare, të kryera kundër pakicave etnike dhe rivalve politik. Ajo dënoi shkomandantin e UÇK-s Sali Mustafa me 26 vite burgim për krime lufte, e më vonë apeli e uli dënimin në 22 vjet heqje lirie. Përveç Mustafës dhe Shalës, të akuzuar për krime lufte janë edhe ish presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, ish kreu i Partisë Demokratike Kadri Veseli, ish antari i shtabit përgjithshëm të UÇK-s Recep Selimi, dhe ish zëdhënësi UÇK-s Jakup Krasniqi.